O sa let me qenë prind. Shkollimi i fëmijëve kur nuk ka qenë më i lehtë. Unë mund t'i kem të gjitha informatat rreth fëmijës tim në vetëm një minutë. Përmes sistemit Power School, unë si prind i American School of Kosova, mund të kem qasje në notat, në detyrat e shtëpis, sjelljen, aktivitetet dhe gjithçka që ka të bëj me shkollimin e fëmijës tim, prej kudo në botë, vetëm me qasje në internet. Unë komunikoj drejt për drejt me secilin nga mësimdhënësit vetëm me një klik. Informatave mund t'ju qasën përmes çdo telefoni të mençur mobil, përmes iPad-it ose kompjuterit. Ejani edhe ju dhe shihni pse American School of Kosova është shkolla më e mirë për fëmijët tan. Tani është shumë lehtë të shkollojmë fëmijët dhe të jemi të informuar në çdo çast. American School of Kosova, duke arsimuar liderët e së nesërmes për një të ardhme më të mirë. Përshëndetje të dashur miq, unë jam Blerina dhe kjo është Blokonomi me projektin e radhës 4040, iniciativë ndërmarrë kjo nga Ndruar Dullbenja dhe Blokonomi.al. Të mërkurat dhe të shtunat në orën 20:10 ne prezantojmë në ju si përmarrët të cilët janë të nominuar në listën 4040, të të ndarë me ju dhe me ne historitë e suksesit iniciativat, nga nisi ideja tyre e biznesit, vitet që kanë në treg dhe vështirësitë që ata kanë hasur, ndaj pa humbur kohën do doja të prezantoja panelin e ditës së sotme, i cili përbëhet nga kadër sipërmarrës shumë të suksesshëm dhe me histori shumë interesante. Unë do doja të prezantoja të parin Brian Shkodranin, i cili është themeluesi Smart Up. Përshëndetje Brian dhe faleminderit që na u bashkove sot. Përshëndetje dhe shumë faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që jam këtu. E gjitha jona. Sot kemi Joana Kriston, themeluese Zana e Malit. Përshëndetje Joana, faleminderit që na u bashkove. Përshëndetje, faleminderit qoftë për ftesën. Ina Gjagjo, themeluese dhe e klinikë dentare Splendid. Përshëndetje Ina dhe faleminderit që gjithë kohën për ne. Faleminderit dhe ju për ftesën. Kënaqësi. Figali Darda, themeluese e Pi Concept Studio. Përshëndetje Figali dhe faleminderit që pranove ftesën, edhe pse për Teo Qani nuk ndajmë të njëjtën kohë kronologjike. Përshëndetje Blerina. Me zipres të ndajmë idet tona bashkë. Të mësojmë më shumë rreth njëri tjetrit. Pa tjetër, po e nisë me ty Figal, si nisi ideja e biznesit, se gjithmonë ka një llamë që ndizet e koka, për të thënë që kjo është ideja, o i mungon tregut, ose tregu ka diçka që po e bën gabim, ose një proces sillet ndryshe në prodhim, apo edhe në ofrimin e shërbimit. Si nisi pia? Them që ka qenë, do të flasë që nga fillimet e mia faktikisht, sepse ka nisë ideja që kur kam qenë shkollë lartë, kam ndjekur studimet e larta për arkitekturë dhe dizajn urban. Kam qenë aktivizuar gjithë kohës në shumë aktivitete shkollore, të cilat nuk është se kishin impakt vetëm në shkollë, por kam pasur impakt edhe më të gjerë, ndoshta edhe në nivel kombëtar për projekte më të mëdha. Që përfshinin qytetet të ndryshme në Shqipëri. Ideja ishte që mënyra se si të sili dizajni të ishte të bënim një ndryshim, si të thuash, në mënyrën e prezentimit të një projekti arkitektonik, të bënim një prezentim ndryshe në, si të thuash, në një event që do të bëhej apo do të zhvilloj për një rast të caktuar. Faktikisht, më përpara se Fi Concept, ka qenë një kompani tjetër e krijuar si një partneritet midis tre kolegeve. Ajo nisi shumë thjesht që kur ishim në bankat e shkollës, me këtë dëshirën që në të njëjtën kohë ishim në punë dhe nga ana tjetër, se mos të sillnim një qasje ndryshe drejt dizajnit dhe një mënyrë tjetër për të organizuar eventet. Duke pasur në mendje dhe konsumatorin ideal, i cili në rastin ton trendi një person i cili kishte një shije fine, një shije elegante, i cili kërkonte që me pak gjëra të bënte më tepër, që do të thotë drejt minimalizmit, domethënë të përdoren gjëra shumë thelbësore, por për të nxjerrë një produkt shumë të mirë dhe të trajtuar bukur. Fi Concept më pas ka qenë, si të thuash, orientuar gjithmonë drejt event planning, domethënë drejt organizimit të eventeve të ndryshme, qofshin evente private apo dhe evente, po themi, të korporatave të ndryshme.
Do me thënë nga ato më seriozet, deri tek darkat intime, të cilat kishin nevojë për më tepër trajtim tek dizajni. Jam përpjek gjithmonë që të paktën me personat të cilët unë kam punuar, që mund të kenë qenë kontraktor, bashkëpunues, apo dhe pjesë e stafit, të sjellë këtë frymën e të bërit të gjërave në mënyrë të re pa dashur që të shikoj dhe të kopjoj tregun. Kur ne kemi nisur në 2016-ën me kompaninë e parë, tregu i eventeve në atë kohë ishte, si të thuash, në një periudhë që kishte ngelur rinjit për mbi 15 vite, me dasma tradicionale që boheshin, dhe përpoqëm që të cilin një koncept të ri, duke marrë për atësh shumë element, i morë madje dhe nga, si të thuash, frumzime nga eventet që boheshin edhe jashtë. Kjo ishte ajo që patëm kryesisht në mendje, si fillim. Megjithatë, gjëra ndryshuan. Do me thënë, fi koncept filloj që të evolonte dhe tani mund të them që nuk është vetëm e orientuar drejt eventeve, po ka qënë gjithë kohës paralelisht evente dhe interior design, pra dhe pjesë arkitekturës. Dhe mund të them që backgroundi që kam pasur gjithë të ka qënë ai që më kanë ndihmuar më tepër për të vizualizuar dhe për t'i pasë gjërat mendje, ato që mundoja t'i bëja realitet. Tashmë, është në një fazë rikonceptimi, që mund të them është drejtuar më tepër drejt pjesës arkitektonike. Madje dhe studimet që unë po ndjek tani këtë vit në Amerikë janë për inovacion dhe për zhvillim më tepër të biznesit. Do me thënë, jo vetëm pjesa e backgroundit si arkitekte, po nga ana tjetër jam duke marrë dhe një uri në pjesën e entrepreneurship, që për mua është shumë e rëndësishme. Është një rrugëtim i cili gjithmonë duhet të eci me ne gjatë gjithë jetës, është një aktivitet i pashmangshëm i cili ka të bëjë me si të thuash me një punë grupi, gjatë gjithë kohës janë njerëz, jemi njerëz të cilët punojmë së bashku, ndajmë ide së bashku, realizojmë gjëra inovative dhe bëjmë ndryshime në ato gjërat ekzistuese që janë. Për momentin, unë jam fokusuar dhe jam duke ngritur një kompani tjetër në Amerikë, e cila me shpresë mund të arrijë në Shqipëri, po për momentin nuk mendoj se është koha në Shqipëri për ndërtimet modulare. Shqipëria ka një mënyrë tjetër të ndërtuari dhe nuk e di se sa mund të pritet aty. Dihet që pjesa e ndërtimit ka qenë në vend për vite të tëra, do të thonë proceset e automatizimit janë bërë dhe ndodhin kudo në të gjitha fushat, në fushën e teknologjisë më tepër, mirë për fusha e ndërtimeve, konstruksionit në përgjithësi është e njëjtë. Si në fillimet e veta dhe tashmë ka ngelur po ashtu. Do të thonë, ndërtimet që shtyhen zgjasin për periudha të tëra, ndërkohë nga ana tjetër jemi duke u hasur me një krizë që shumë njerëz nuk e kanë mundësinë për të blerë shtëpi, pra është pjesa e mundësisë affordability që nuk mund ta përballosh për shembull neve si brezëri nëse mendojmë që mund të marrim një pronë të re apo të marrim si të thuash të investojmë në një aset të ri, është akoma më vështirë për të pasur akses në këto gjëra. Kjo ndodh për shumë arsye. Për momentin edhe Covidi ka ndikuar në këtë gjë. Do me thënë, ka bërë që të rriten çmimet e materialeve, të ketë një papunësi shumë të madhe, njerëzit që duan të ndryshojnë drejtim sepse ka qenë shumë kaotike situata nga Covidi. Dhe e gjitha kjo solli në mendjen time idenë që se mos të përpiqemi që të bëjmë diçka tjetër që mund të jetë pjesa ndërtimeve modulare, e cila faktikisht është zhvilluar dhe po zhvillohet edhe në Evropë dhe në shumë vende të botës. Ajo që dua të sjell në këtë kompani të re që neve jemi duke e themeluar dhe duke regjistruar në Amerikë, quhet Flex Homes, ka të bëjë me një shpejtësi në mënyrën e të ndërtuarit, ose do të jetë një software i cili faktikisht do të ketë të bëjë domethënë me plane interaktive, sipas të cilës secili mund të arrijë që të ndërtojë shtëpinë e vet si kit of parts, si disa pjesë të ndryshme, domethënë si sistemi Legove, dhe ta të shikojë dhe në software se si shtëpia mund të rritet. Pra nga 1+1 shkojnë në 2+1, 3+1 kështu me radhë. Ndoshta mund të shpjegoj më tepër për konceptin e vajzit. Po, koncept shumë interesant. Figel, do më thënë, një vajz me formim arkitekt zgjedh të ndjeki një master në entrepreneurship dhe dëshiron që të ndryshoj vizionin startupit ose biznesit që ka krijuar. Si e parashikon 10 vjeçare në arshëm, do ketë në një divergjencë apo diversifikim në portofolin e gjërave që do të mësosh dhe të bësh, apo mendoj se këto dy shtylla janë kryesore? Se më kujtohet një shkrim që kam lexuar të The Forbes që thoshte që dy profesione, sidomos në këto shekull, janë shumë normale ti kenë individet. Ti pretendon të kesh për te i dyshit numër tjetër profesionale? Jo, nuk do thoja kështu, po do thoja i shikoj të integruara me njëra tjetrën. Do me thënë, pjesën e
biznesit, të paktën pjesën e entrepreneurship, e shikoj shumë të lidhur me pjesën e arkitekturës. Dhe përveç faktin që sot vet jeta të bën të jesh i tillë, domethënë ne vërtet duam të hapim një biznes, por nga ana tjetër sa është njohuria jonë për nga ana e biznesit. Domethënë ne të gjithë besoj i kemi kaluar sfidat tona në fillim, duke i mësuar gjërat në mënyrën më të vështirë, në sensin që na është dashur që të dështojmë disa herë dhe ta pranojmë që kemi dështuar për të kthyer sërish në pikën ku kemi nisur dhe për ta nisur më fort, duke marrë mësimet që kemi marrë nga dështimet tona. Dhe të gjitha këto janë mësime jete, por nga ana tjetër, pse mos t'jenë dhe gjëra që ti po i mëson në mënyrë profesionale. Shkolla është, si të thuash, ambienti më i sigurt që mund t'i marrësh disa mësime dhe mund t'i përqafosh disa koncepte të reja dhe pse jo, të arrish që ti jesh në kontakt, do me thënë, të bësh një master, do të thotë që nga ana tjetër të arrish të sfidosh dhe vetë, të më thënde me konceptet e reja që janë në treg dhe që dalin gjithmonë. Fusha jonë është shumë e shumë lojshme, është në zhvillim gjatë gjithkohës, të kërkon që të lexosh, të kërkon që gjithmonë të jesh i updituar dhe jo vetëm e imja, e gjithëve sot. Të gjithë na detyron profesionin që her pas here të marrim specializime të caktuara, kështu që shumë e vërteta. A do kthehem përsëri tek ti pak më vonë, Ina, çfarë bën Ina si sipërmarrëse? Por para se ti bashkoje klinikës dhe ka qenë gjithmonë kjo gjë që ti doje të bëje, domethënë të drejtoje një biznes të tëndin apo ke qenë gjithmonë ai personi që doje një kohë të dedikuar për ato që ne e quajmë punë ose sipërmarrje dhe pastaj pjesën tjetër? Unë në fakt e kam pak më ndryshe se e kam pasur pak më të thjeshtë se që se çfarë po dëgjoj nga shumë supermarkete të rinj, ndoshta për fatin tim, ndoshta edhe për mundësitë familjare, sepse e kisha një biznes të ngritur, që do të thotë jo për pjesën e dhëmbëve që unë okupoj, por për pjesë zemre, nuk kanë lidhje fare me njëra tjetrën në pjesën e jashtme, si të thuash. Më pas, pasi unë mbarova fakultetin, punova një periudhë kohë në e kam mbaruar fakultetin te zonja e Këshillit të Mirë, kështu që punova një periudhë kohë atje. Dhe më pas më lindi thjesht një ide që duke parë që pacientët me aftësi ndryshe ishin shumë në Shqipëri dhe ishin shumë të patrajtuar, më kanë ndodhur thjesht duke qenë në një parukerinë në fakt, edhe më kanë thënë, shikoj, trajton do ta vëmë në gjumë pacientin, unë fola me tima duke qenë se ishte që është anestezist, dhe kështu lindi thjesht një ditë që hajti bëjmë nder pacientit, sepse s'kishim se si t'ja bënim ndryshe, ai kishte shumë të probleme të mëdha dentare, shumë të forta. Dhe për këtë arsye lindi, e pam që nga ai pacient me kalimin e fjalës, jo me publicitet, por me kalimin e fjalës, filluan të shtoheshin dhe u ndam, si të thuash, në dy pjesë, një pjesë që punonte për sallat dhe një pjesë sallat që futen pacientët me aftësi ndryshe dhe për pacientët normal, që janë të gjithë dentistët. Më pas me kalimin e viteve u pa që nuk ishte vetëm pacient me aftësi ndryshe, po isha edhe unë një paciente që jam fobike, edhe pse jam dentiste, po jam shumë fobike ndaj dentistëve dhe gjilpërave, kështu që edhe unë vetes time më vunë në gjumë dhe më trajtuan dhëmbët. Kështu ndodhi edhe me motrën time, se jemi të dyja fobike. Nga dentisti, bëhet fjalë. Ndoshta nga që kur kemi qenë vegjël në shkollë, kemi pasur ato dentistët e shkollës që jemi traumatizuar gjithë. Për këtë arsye, kështu që pak nga pak filluan të rriteshim dhe tani jemi ndoshta ndër të vetmet që mund të trajtojmë pacientët me aftësi ndryshe në ambientet spitalore, se këta vjen në anestezi gjenerale, pra me firmare të drejtuar. Kështu që duhet asistenca anestezistit gjithkohës deri në përfundim të procedurës. Është një procedurë që zgjat shumë se varet nga numri i dhëmbëve. Normalisht një mbushje do gjysore te dentisti normal me pacient normal. Imagjino me pacient që kanë vështirësi në hapje goje, me tub janë, të japin siklet kur punon. Mua aktualisht kam 8 vite pothuajse që e bëj si punë. Më duket më së normale, po prapë kur shikoj kolegët e mi që vim më ndihmojnë mua për gjëra të cilat unë nuk i kam në kompetencat e mia, e vërej që janë shumë të sikletosur, se është pa një komplet tjetër e një pacienti. Sa sfiduese është ti të bësh një profesion nga personat të cilët ti ke në thonjë za fobi për veten tënde, apo ju fillon edhe mësohesh pasaj gjatë kohës duke i trajtuar pacientët? Unë në fakt fëmijët, në të vërtetë, kanë nisur me fëmijët edhe
dhe pse ai fëmijë për shembull rritet dhe po të jetë me aftësi ndryshe, ai përsëri rritet, po me aftësi ndryshe mbetet. Po me fëmijët un kam një marrëdhënie shumë të mirë. Më vjen kjo që nga periudha ime fëmijërisë luaja me shumë kukulla, i dashuroja shumë fëmijët, shumë edhe jam merrem vesh edhe me këtë kategori pak ndryshe. Është sfiduese sepse unë e kuptoj shumë çdo të frika, se shumë dentist për shkak të detyrojnë që ha, ulu se nuk të dëm, nuk të dëm. Nuk kanë dile dëm pas dëm. Kur është frikë dhe pik. Unë jam shumë koshiente që nuk e di se sa do më dhëmbi, por që është çështje frike, është çështje frike. Kështu që sfida ka qenë më e madhe kur ti të vihesh në të njëjtat pozita që ka pacienti, jo vetëm ata me aftësi ndryshe, por dhe pacientët që janë normal, si mua, si ju. Si gjithë njerëzit që kanë frikë. Dhe është me vërtet çështje frike, sepse po ti monitorosh rritjen në frekuenca, kupton, rritjen në lafit të zemrës, nuk ke çështë kush është më fort se ty. Si që kjo ka qenë pjesa, pastaj pjesa më sfiduese ka qenë që ti tek ta pacient të kesh suksesin jo vetëm që ja bërë mbushën e mbyllë gojën edhe ikën shtëpi pacientit, por që ai të paktën për 2 vjet, 3 vjet mos ketë probleme. Sepse nëse mua më bie një mbushje se gjithë ju ndodh, një individ normal të një pati e ullë përsëri, këta duhet përsëri të fuzosh në gjumë. Gjë që prindri e para njërë është shumë e vështirë ta përbavë në anë psikologjike. Shu që kjo ka qenë një aspekt më të mëdhaja që neve të punonim me... Target grupë shumë të vështirë, mbi të gjitha. Shumë të vështirë, se nuk është kur e kire gjumë, para se ta bësh në gjumë është problemi shumë e madhë tyre, se të detyren që ti mbash pak edhe me forcë, se nuk arrin dot, nuk të kuptojnë, kanë frikra, është shumë e sikleqme, po është shumë e bukur se i regulon dhëmbët. Po, për satisfakcionin që t'je pas procesi kur kam baruar e gjithë gjithë. Pasa jo shumë. Nuk është një satisfakcion, jo zakonisht shumë e madhe atë përsëri e kemi probleme, do të thënë ana e sjelljes. Kështu që është një kombinim miks ndjenjash. E kuptoj. Do kthejmë përsëri për sfidat e viteve që mund të ke. Keni hasur që jam shumë e sigurt që janë të shumta. Joan, zana e malit, një emër që të mbush gojën sepse është shqip edhe është pak e vështirë të gjesh startupe apo biznese të cilët kanë emra në gjuhën shqipe. Si lindi si ide? Dhe çfarë lidhje ka Joana me këtë si biznes? Okay. Atëherë nisi si ide bashkë me nënën time, në 2007 le të themi, konkretizua si ide. Për shkak se nëna ime për shkak të mbidet dhe dëshirat nga gjyshja dhe sërgjyshja mbi qenë personale, kishin si receta të trashëguara në fakt. Dhe duke vërej që dhe ajo i kishe shumë qef dhe ditën e sotshme dhe mua për ma përcilte, moment, sigurisht dhe me dëshiren që për gjërat si të janë vëndase edhe më qëmbrojnë atyrem, për shkak të dhe një kulturë që kisha marrë për gjëshis, sepse janë lindur rritur atje, dhe mbrojtja mjedisit është një gjë e cilë të edukohet që në fëmiri të pak në shkolla. Menduam që mund të jetë një produkt pa tjetër pse jo shqiptar, i cili pa tjetër që merët me vjenë gjdo produkt dhe pra përpërja kresore e deri në përpunime dhe produktin final janë produkte shqiptare, por që nuk kanë mbetje. Dhe kjo ka qënë qëllimi kresor nga fillimi deri në fund. Zana malit pse sepse të gjitha bimët që përdoren janë bimët sinale të maleve të Shqipërisë, sigurisht kemi nga fushat që prodhimet që janë, por me qënë se vlerat më të larta kanë pikërisht bimët sinale që janë për malësit e Shqipërisë. Dhe kjo është mbartur edhe të produktit, në mënyra se si e mërëfohen, apo recetat e tyre, formulimet e ndryshme. Joan, sa lidhje ke ti me start-upin? Apo kjo, jo do mos dëshmërish ajo që ti bën, është e lidhur shumë me biznesin, apo start-upin që mund të kryosh? Unë në fakt se jo, nuk lidhje me profesionin, sepse jam vetë arkitekte. Kam një startup tjetër që quhet Arki Games, mësë arkitekturën duke lidhje që lidhet me dripër se dripër profesionin tim. Por kjo lidhje me tepër me nënën time, sepse tash jam bashkëfemeluse të dyja. Kështu që në një farë mënyrë ka qenë nxitja ime për të më tepër për ta realizuar si dëshirë, sepse shikoj që e bënte për shefin e vet, për shoqet e saj, për tezet, pra për një farë mënyrë për një rreth shumë të vogël. Dhe ishte një gjë që e bënim me shumë qejf, produktet ishin shumë mira dhe që ajo çfarë unë tjetër shtova tek ideja ishte kjo
mbrojtja e mjedisit, pra zero waste, një koncept i cili nuk është e përdorshe më përpara në produktet kozmetike, edhe sot është një gjë që nuk mund ta gjejmë kollaj kudo, madje ne për çdo realizim, si për format apo për transportimin e produkteve, për punimin e tyre, mënyra e stazhonimit, pra një sër elementësh në prodhime deri në daljen e produktit, si në paketimin e tyre janë në forma të cilat kanë zero mbetje. Kjo është ajo çfarë unë kam shtuar më tepër si ide. Shumë interesante. Brian, si nisi Smartup-i? A ka qenë i para gjë që ke tentuar të bësh në pushën e supermarketit apo ke pasur histori të tjera suksesi po që ke vendosur të heqësh dorë? Në thënë të drejtën, nuk e kam pas fare në plan për ta nisur këtë Smartup-in. Nisi e gjitha si një nevojë klientësh, ishte viti 2020, sa kishte nisur Covid-i, unë kisha semestrin e fundit në shkollë, isha në Bullgari në atë kohë. Edhe ndërkohë që të gjithë njerëzit e tjerë ishin duke parë lajme, duke u trëmbur çfarë do ndodhi, si do shkoj situata me Covidin, u vendosa thjesht të fikja lajmet, mos shifja më lajmet e këqija dhe fillova të punoja si freelancer. Vërtet që kam pas dëshirë që të punoj në marketing, sepse edhe shkollën e kam bërë për menaxhim biznesi dhe psikologji, por që nuk e kisha në plan që t'i futesha kësaj fushë, thjesht kisha shumë ide tjera biznesi, kisha tentuar me disa sipërmarrje të vogla, jo sipërmarrje serioze, po më tepër iniciativa personale. Dhe nisa punën si freelancer sepse mendova që do ishte shumë e vështirë për gjetur një punë fizikisht. Ishte prill maj i 2020-s. U ktheva në Shqipëri pastaj 2 muaj, aty filloi të rritej shumë niveli punës, ndërkohë që shumë biznese vuanin. Shumë bizneset e tjera ishin duke kaluar online dhe kjo ishte avantazhuese për mua sepse marketingu digital filloi të rriti, shumë kompani filluan të kontaktonin për strategji. Në fillim unë punoja vetëm me strategji. Një moment caktuar që u rrit niveli punës, filluan të rikthehen disa klientë dhe më pyesnin si ta implementojmë këtë strategjin tani. Dhe aty lindi nevoja që të ofronim dhe shërbimet e tjera, të ofroja më saktë, isha vetëm. Në momentin që u rrit puna, kuptova që nuk ja dilja do t'i vetëm, nuk e bëja do të çdo gjë vetëm, sepse kishte vërtet punë të një kalibri të ndryshëm, që nga website-et, brandimi, dizajni, copywriting, që janë punë që nuk mund t'i bëjë një person. Dhe aty fillova të kërkoja për ndihmë. Fatmirësisht kisha një mikun tim shumë të mirë që kishim studiuar bashkë në të njëjtin universitet. I kërkova ndihmë atij, filluam të punonim bashkë dhe avash avash filluam të zgjeronim grupin. Ka legjenda urbane që të bësh të merresh me marketing, sidomos online marketing, sidomos në nivel startupi, mund ta nisësh dhe nga garazhi i një shtëpie. Do doja ta paralizoja me Steve Jobs to be honest, por nuk e di nëse mund ta paralizoj me Steve Jobs, por ka legjenda urbane që thonë që mund të nisësh me shumë pak investim. Do doja ti ta ndaje me ne si nisi investimi jot fillestar? Me thënë të drejtën, Smartup-i ka nisur me zero investim. Pra, si freelancer që isha, fillova të punoja nga shtëpia, dhe shumë nga ato lekët që bëja, normalisht s'kisha ku i harxhoja, se ishin çdo vend ishte mbyllur, karantinë, plus që shumicën e ditës isha në punë. Dhe kjo më krijoi mundësinë që më vonë, kur të vinte momenti që do kërkoja për staff, për njerëz, të kisha një lloj kapitali fillestar të krijuar poprap nga ajo punë me cilin mund të nisja të punsoja njerëz. Veç kësaj, në fillim çdo person punonte online, pra skuadra ishte remote, komunikonim nëpërmjet Zoomit dhe nuk kishte nevojë për investim në kapital fizik apo në zyrë në ndonjë ambient. Kjo erdhi më vonë si nevojë. Ka pasur kosto fikse. Kam mendimin që ka qenë shumë sfiduese, Brian. Kanë qenë, nëse ti do doja të ndaje me ne ndonjë sfidë, do doja ta thoja që 2020-a ishte sfidë për ty, po dukshëm s'ka qenë se ka qenë oportunitet, meqense ti e nisi në 2020-ën. Ke pasur një sfidë që ke hasur ndër gjatë rrugëtimit që ndoshta të ka bërë të mendosh që shiko, that's it, do heq dorë nga supermarketi, më mirë po shkoj 9-5. Ka pasur faktikisht shumë herë, domethënë të vinë ato mendimet që pse po vuaj kaq shumë, pse po punoj orë kaq të zgjatura, a ja vlen, as ja vlen. Po realisht sfida më e madhe ka qenë gjetja e njerëzve të duhur, sepse sidomos me një punë që ne punojmë, bëjmë marketing full service, full stack, pra mbulojmë çdo lloj aspekti dhe duke qenë se punojmë në startupe, punojmë me njerëz që na vinë me një ide të caktuar dhe ne duhet ta transformojmë në një biznes. Pra
kërkon shumë integrim të punëve të ndryshme së bashku, që të krijohet një biznes i unifikuar. Dhe sfida më e madhe ka qenë komunikimi me njerëzit fillimisht në distancë për të koordinuar grupin që të punonte së cilin sinergji të mbylleshin punët në të njëjtën kohë, të kishte të njëjtin ton, të njëjtin pozicionim brandi, sepse një person shkruante artikujt, një tjetër bënte dizajne dhe çdo gjë duhet të ishte koordinuar. Kjo ishte sfida më e madhe fillimisht. Dhe pas shumë provave për të punuar me njerëz në distancë, aty filluam të kuptonim që duhet të merrnim një zyrë dhe duhet që të kishim njerëz full time që punonin në zyrë, që ishim gjithë. Ishim në kontekst të duhet të dilte homogjen, pastaj për të shkuar deri te klient. Pastaj sfidat e tjera që besoj ka çdo person janë pjesa e menaxhimit të kohës, kur sa po e nis dhe ja duke u rritur, janë shumë punë për të bërë, duhet të prioritizosh, duhet të bësh kalendare, të vendosësht qëfar është e rëndësishme që duhet a bësh tani dhe qëfar duhet a bësh më vonë, duhet të diferencosh midis gjërave urgjente po jo të rëndësishme dhe gjërave të rëndësishme po jo urgjente. Kështu që besoj kjo pjesë e koordinimit ka qenë një sfidë goxha e madhe që vazhdon të jetë deri diku, po që në momentin që krijon struktura, krijon sisteme, çdo gjë bëhet më lehtë. E drejtë, shumë e drejtë. Do kthehem përsëri te ty Brian. Figali, do doja të ndaje në një sfidë me ne, edhe pse kam mendimin që në fillim të prezantimit të që ne kemi tentuar një startup tjetër me mikeshat e tjera. Ka pasur ndonjë gjë që ke mësuar në ato që pastaj e ke, le të themi, i ka qenë useful për bizneset e tjera apo për startupet e tjera? Nuk e di si ishte 2020-a për Fi Concept. Ka qenë sfida e parë, ka qenë në fillimet tona në momentin që ti duhet ta bësh biznesin e njëor, edhe duhet të dalësh në treg mbi ujë në sensin që okay, ti je një biznes i ri, por çfarë duke sjell ndryshe nga të tjerët, edhe një nga mënyrat e vetme që ka qenë për e përmendim më përpara dhe Ana, më fal, Ina. Po, e përmendi dhe Ina më përpara që tha është word of mouth, domethënë mënyra më e mirë që ti mund të përhapësh, si të thuash, lajmin që shiko, hey, ne jemi një biznes i ri, po ne ofrojmë këtë shërbim dhe ky shërbim jon është ndryshe nga ky etj etj, është duke e bërë atë gjë dhe shumë herë na është dashur që dhe shumë punë domethënë ti bëjmë me shpenzimet tona në fillim. Duke qenë se pjesa e venteve kërkon goxha kapital, kemi punuar si të thuash edhe pa marrë asnjë fitim për një vit e gjysmë rresht, në mënyrë që pastaj investimin plus investimin që ishte mbledhur ta hidhnim në kompani edhe për të marrë staf për ta punësuar që të realizoheshin eventet. Kështu që unë do thoja që sfidat janë të shumta, varen nga biznesi. Nëse ti ke një biznes që ofron një shërbim, ndoshta janë akoma më të mëdha, nëse ofron një produkt, po ashtu se varet nga sasia e kapitalit fillestar që duhet të investosh. Nëse ke softuerin si shërbim, ndoshta nuk do investim fillestar, po kërkon më vonë, si shta dhe Brian, në pjesën e safit. Menaxhimi i kohës ka qenë sfidues gjithashtu. Domethënë kemi qenë tepër të rinj dhe na duhej që të menaxhonim kohën në fillim midis një pune ekzistuese që kishim dhe punës së re që ishte nisur tashmë. Dhe ti punoje 24/7, po ndërkohë multitasking realisht nuk ekziston. Domethënë ti do ta bësh një punë tamam ashtu siç duhet dhe ti japësh 100% ose do gënjesh veten dhe do bësh 50% aty, 50% këtu edhe do ngelesh. Kështu që janë disa gjëra që ty të rrisin dhe të mësojnë. Është një proces i gjatë i cili të bën të mësosh nga këto gabimet vogla, të cilat faktikisht unë nuk do thoja që janë edhe gabime, nuk do t'i shuaja të tilla tamam, do të thoja që janë disa eksperienca të nevojshme që secili duhet i kaloj për të rritur. Vetëm duke i kaluar vetë arrin që ti kuptosh pastaj se cilat janë hapat që ti duhet marrësh për të ndryshuar dhe për të sfiduar vetveten. Sfida tjetër më e madhe ka qenë në vitin 2020. Kur neve na u mbyllën gjithë eventet dhe për një vit e gjysmë na anulluat çdo si të thuash rezervim që kishim për eventet, ishim shumë të pasigurt. Edhe arritëm dhe po diskutonim dhe duke thënë që hey, po çfarë do bëhet? Se shumë po flisnim për hybrid events, për eventet hibride që mund të bëhen ose online dhe një pjesë tjetër të jenë prezent. Nuk është e njëjta gjë. Asnjëherë nuk është e njëjta gjë si ti je do me thëmë të kesh një përbalje fizike, qoftë për eventet, qoftë për mbledhjet e një kompanie, apo të kesh një përbalje në Zoom. Duhet pa tjetër ai kontakti fizik, sidomos eventet, sidomos që kërkojnë interagim gjatë gjithë kohës, kërkojnë një interaktivitet midis njerëzve, kërkojnë që njerëzit jenë afër, kërkojnë
që të, si të thua, është të kenë shikimin, të shikon dhe të kuptojnë me një shikimin njëri tjetrin. Kështu që kjo lloj sfide më pas solli dhe pjesën tjetër që më bëri të mendoja, ndoshta është momenti që unë mund të sfidoj vetveten tashmë dhe mund të marr të shikoj se si mund të sjell një inovacion në atë drejtim dhe të marr, më thënë të vazhdoj të njëjtin drejtim, por në një mënyrë tjetër, në një shkallë tjetër. E kuptoj. Do kthehem pastaj se çka ka të re në P-Concept në 2021-shin. Ina, sa sfiduese dhe çfarë sfidash ka pasur për ty në biznes? E kam fjalën jo vetëm me target grupin me të cilën ti ke punuar, po dhe gjëra të tjera që i ke hasur vështirësi që do duhet ti ndaje me ne, nuk e di, në komunikim, në menaxhim, në marketing, nëse në industrinë tuaj i mërshohet shumë kësajt apo është word of mouth si kërë fjala. Parëse të tja fjallën, vetëm bëjën një të mikrofonin të lutëm. Okej. Okay. Sfida ime më e madhe është ndaje raportet familjare nga ato raportet që duhet jenë në punë. Sepse në qofë se në një vënd që jemi ne ku unë punoj me timat, me timotër, me maman time, me deri dje, me, edhe me mikeshat e mija shumë të ngushtat të cilat aktualisht nuk janë më në Shqipëri, nuk jetojmë në Shqipëri, duhet të ishe deri diku të ndara raportet, të mos i ngatrohe së bashku, sepse dhe kërkesa llogarisë nuk mund t'je dot një lloj, përsa i përket raportin midis babait dhe vajzës, në qoftë se unë bëja një gabim. Kështu që fal ti dhe fal meje, arrita dot me kalimin e viteve, kryesisht tre vitet e fundit, pas edhe në periudhën e pandemisë, kur filloi pandemia, aty fillova kryesisht të bëja ndarjen e raporteve. Më pas, një nga sfidat më përveç ndarjes së raporteve ishte edhe ndarja e raporteve shoqërore, sepse me shoqjet e ngushta ose me shokët e ngushtë është e vështirë të punosh dhe ti duke qenë deri diku personin në të cilin të shikojnë të gjithë në dritë të syrë se çfarë të bësh, duhet të mbash raportet shoqërore, duhet të mbash pjesën administrative deri diku, sepse në periudhat e para nuk e di asum se ku do vente ky, çfarë përmasash do merrte kjo iniciativë që unë isha, kështu që ishte diçka që nuk dija çfarë investimi të bëja për të arritur në këto nivele që jam. Kështu që pak nga pak u rrita, pata dhe ndim shumë të madhe nga babaj dhe arrita do që këto sfidat e mija në fakt të vija në vitin 2021. Kështu që pak a shumë ja kam arritur dhe tani, kështu që për vitin 2022 kam disa plane, por... Do të të pjesë më vështë, kam një pyte, do dojtë të ndërprisja ina. Ja këti që ke një biznes familjar, dhe industrinë të cilën ti operon, kam endimi që si ndoshta një pjesë e gjërave edhe mund të mësohet në familje. A ka pasur në ty ndë një peshë që ti ndoshta e ke vuajtur ose e ke të ka qënë benefit, larginjë ose punimin në logon e brendit familjar? Ka qënë kjo që gjithmonë ti do dohet të vazhdoje dhe të punoje në këto ujra, apo do dohet që të shikoje vetën të në një të ardhme, në një gjë komplet në ndryshe, në një gjë që mban logon e Ina Xhaxha? Atëre, unë në fakt e kam me dy logo. Kam logon e spitalit, sepse kjo që unë bëhet vetëm në spital, nuk bëhet dot në klinik dentare. Do thotë që unë dua s'dua, e kam, se s'kam çfarë të bëj, nuk e bëj dot në asnjë vend tjetër nëse nuk jam dot në spital. Meqenëse në çdo lloj ambienti në të cilin mund të jetë një anestezist që të ketë të gjithë pajisjet e anestezist. Kështu që unë gjithmonë deri edhe në nesër pasinë kur të mos jetë i mat, do të më duhet të punsoj një anestezist, po pa anestezistin nuk punoj dot. Në sensin për këtë target pacientësh, s'diskutohet. Kështu që automatikisht jemi emri babit edhe emri im jemi të gjithmonë të dy bashkë. Jam ndjerë shumë në fakt se ndihem shumë krenare për këtë gjë, se pa atë nuk do kisha mësuar dhe shumë gjëra nga ana mjekësisë, sepse di shumë në ana mjekësore përveç dhe nga ana e stomatologjisë, jam rritur në ambient me mjek. Kështu që nuk mi e pa absolutisht, edhe nëse pasjesë ndoshta ishte shumë pyetje për kjo që se kam menduar shumë, po ndoshta do të vazhdoja ta ndiqja me emrin e babaj tim, sepse gjysmën e atij duhet të bëjmë në fakt. E shumë vizion interesant.
2022 si ka qenë për ty Ina, se ka mendimin gjithasë kohë edhe kishte nevojë për tu konsultuar nga ana shëndetësore me mjekët përkatës, por konsiderosh edhe vendet në të cilën ti edhe mund të merrja, por edhe mund të transmetoja atë virusin që na largoi në Shqipëri. Në fakt sa lindi Covidi, sa erdhi Covidi në Shqipëri, personi i katërt në Shqipëri ka qenë i madh që e ka kaluar shumë keq. Kështu që unë rast ta xana atë periudhë isha në shtëpi. Dhe e mbyllëm se si të them që pa timat nuk e bënim dot. Kështu që u mbyll sepse ai kaloi muaj të tërë në infektiv. Më pas kur ai filloi të shëroheshet merrte kohën, ishte shumë e vështirë dhe rikuperimi e gjëja që ta arrinte në momentet që ti jetë do të jaft për punë, diskutohet. Dhe na koincidoi me mbylljen e që ishin të gjithë në karantinë. Më pas direkt pasi bëra gocën, nuk e di pse unë nga që edhe punoj shumë, edhe ri me gocën se kam këtu poshtë këtu lartë shpinë, më kupton, e kam edhe spitali këtu, edhe familjen shumë afër, dhe dhe janë një qikë të goca, një qikë tu, dhe sa pastaj fillova të shkëputesh me orar të reduktuar, përsa i përket virusit në gjithë e morëm, edhe pse u ruajtëm, edhe pse në spitalin tonë ishin masat se bëhet kardiokirurgia dhe janë shumë më strikt. Përsërit gjithë e morëm një herë, e morëm dy herë, u vaksinuam, kështu që jemi, do me dhe me virusin e jetojmë, po duke qënë se jeton në ambjent spitalor ke shumë viruse dhe je pak më mjekët gjithmonë janë pak më me imunitet se individet normal, se ne jetojmë me virus. Do mos ai efekti imunitetit psikologjik shumë të njërë në raset të tila të ndimon gogja. Gjana, qarë sfida ka pasur zana e malit, që nga nisja, qofse dhe për 2020, nëse ka pasur për ju probleme me shitjen, ka qenë e vështirë, apo prodhimi produktit, apo edhe delivery, për shpërndarje atyre të klienti final? Në fakt, vështirësi nga themelim ka qenë pjesa e ides mbi mbrojtjen e mjedisit, ka qenë pra çdo produkt që ne do të gjenim do të ishte komplet sustainable, pra pasi mbetje që nga prodhimi dhe vetë kompanitë që kishin atë etik për mbrojtje mjedisit dhe ka qenë pra kjo vononte çdo hap që kishim, sepse ne do të gjenim në Shqipëri. Dhe pjesa e madhe nuk ishin të sinqerta mbi çfarë për kërkonim, sepse çdo gjë që ne kemi certifikuar pra dhe kompanitë, produktet që na japin që të zëmë është druri, por do vërtetojnë që është druri 100% etj. Kjo vënon të shumë procese, pastaj dhe për pjesën e paketimit që neve du të blemë patent ka stili që mbështjellësja e të themi e produkteve të kozmetikës qoftë higjienës kryesisht, nuk është pra plastike, por është përpunimi i amidonit të patates, pra ishte edhe një proces akoma dhe më vështirë për ne që për ta gjetur, për ta realizuar, për ta garantuar në vazhdimësi, sepse ishte shumë e vërgjëja vështirë. Dhe pasaj për këtë 2020-ës, nuk e se kishim vështirësi mbi pjesën e shitjes, të themi, sepse ka qenë një sapun ishte një kërkesë më të madhe që ne vetëm nuk e kishim parë përpara kërkesën atë në farë shëritje, por ka qenë vështirë mbi planet që ne kishim, sepse ne kishim menduar që do të kishim hapur, le të themi, një pikë shitjes të caktuar, nuk u realizua dot si proces, se unë do pret në dhe akoma nuk është se kemi valtur në përfundimin që duam, por është nga qëllimi që kemi në të ardhmen, mund të themi, dhe këto janë të përgjithshmet, pra do të thonë në lidhje me realizimin e kësaj pjesës së sinqertë të produktit, siç ju tha, sepse donim të kishim çdo gjë të certifikuar, të garantuar dhe pra nëse do vi dikush nëse ka një do të shikojë gjithë historikun e vërtetësisë, mund të ne ta kishim në mundësi për ta ofruar. Shumë interesante. Unë doja, duke qenë se 2021 është dhe vitin mbi të cilin do të bëhet vlerësimi nga anëtarët e bordit të nominuarve për çën pjesë e listës 2020, çfarë ka bërë zana e malit ndryshe në 2021-shin Joana dhe po dhe Joana se si përmarrëse mbi të gjitha dhe ku e shikon pak a shumë veten po dhe biznesin në 2-3 vitet e ardhshme, vizionin? Ne në fakt morëm pjesë në një rritje më të madhe, më them, është përfshirja e jonë në grupin e zyrtar të bashkisë për projektet e gjelbërta, ku ne kishim mundësinë të përfitoni prej fondeve që na i mundsoi dhe rritjen akoma më tepër të vetë zanës malit. Më pas ishte edhe përfshirja jonë direkte në pra jo vetëm shitje online, kishim mundësinë të çonim produktet tona të shisim në pikat e tjera dhe një farë mënyre na zmundsoi dhe problemi që
që patëm 2020-ën si gjithësi të shirën tonë. Mund të them që ofrimi i një produkti që është komplet sustainable është një nga veçoritë që ne shtojmë në treg, pra zero waste në çdo aspekt të saj. Dhe mendojmë që të paktën patjetër që po në jo vetëm në 2-3 vite arshëm, po dhe patjetër është një proces akoma më i vështirë mendojmë, mund të marrë ndoshta edhe 1-5 vjeçar për ta realizuar, është përfshira e këtij koncepti jo vetëm në produktet kozmetik për sapun që ne prodhojmë, por tiën edhe në produkte akoma dhe më mbetje, pra mund të jenë produkte që përdoren mbi larjen e rrobave, mbi gjithë aspektet e higjienës. Nëse do të arrim të jemi në një aspekt i fortë të tregut shqiptar dhe të kapërcejmë kufirin patjetër të territorit ton, do të jetë arritja jonë edhe qëllimi që ne kemi për sa i përket 5 vjeçarit të ardhshëm. Joana, si përmarrëse ka diversifikuar portofolin me ndonjë startup apo investim tjetër? Për startup po, siç e ditë ti besoj, në lidhje me Arki Games, mësoj arkitekturën duke luajtur, është një brand i cili nisi si një dëshirë më tepër nga një problem që hasëm në punën e parshme, kam bashkëpunuar dhe jam bashkëthemeluese me Vera Bushati, një profesoresh e nderuar dhe njohur në profesionin e arkitekturës. Se jam vetë arkitekti gjithashtu dhe vumre që për shumë gjatë punës tonë në akademi, fëmijët nuk dinin ose më saktë studentët nuk dinin qoftë piramidat e Gizës se ku ndodheshin dhe për ne ishte goxha ofenduese. Unë më mend në ndoshta në fëmijëri që i mësoja me vllajin, sepse ishte ai arkitekt dhe mësoni duke luajtur Scooby-Doo apo duke luajtur mbi kuize të ndryshëm, duke bërë puzzle-a dhe aty kuptova që nuk është i problem le të themi një viti universitar, as 12 vitesh në shkollë, po është edukim brezash. Pra dhe detyrimisht na kryam projektin të cilit fëmijët mund të mësonin duke luajtur, dhe jo më pas edhe studentët apo edhe të tjerë. Është një projekt shumë ambicioz, më kemi marrë pjesë në shumë gjëra, pra si në Uplift ku kemi pasur performancë shumë të mirë, kemi projekte të tjera që kemi realizuar me financim nga Bashkia e Tiranës, apo dhe projekte të tjera të vinë tashmë nga Bashkia dhe nga Ministria e Kulturës dhe Ministria e Fëmijëve. Po janë më thënë që është një projekt dhe ai shumë siç është Zana Malta Faxhat, sepse edukon brezat, ka një sfidë goxha të madhe për sa i përket kapacitetit, sepse ka mundësinë nëpërmjet këtij projekti jo vetëm të edukojmë brezat, por kemi mundësinë të trashëgojmë memorien. Pra një farë mënyre ndërlidhim brezat prindrit fëmijët, duke një farë mënyre duke thjesht duke investuar në 30 minuta kohë që harxojnë brenda familjes tyre. Dhe ku më mirë se sa tek të rinj të fillosh të bësh investime pastaj që i shikon na afat virtytet e tyre. Figal, si ka qenë 2021-shin për PIN, për ty si individ dhe ku shikon veten në 2-3 vitet e ardhshme? Un kam shumë qejf e kam me shumë pasion një pyetje që atë piramidën e nevojave që gjithë e njohim, e shikon veten në majtë të piramidës me një god ver education dorë nga supermarketi dhe të filozofosh për çfarë ka ndodhur ty në të ardhmen apo do të gjithmonë hands on me ato gjëra që ti ke nisur ti bësh dhe do ti bësh. Gjithmonë hands on të thoja. Domethënë po nisim praktikisht. Po e njës nga fundi përgjigjen e pyetjes, do doja që të isha gjithmonë duke punuar, duke qenë aktive, dhe rrugën drejt supermarketit nuk do të ndaloja kur. E shoh veten për Fi Concept 2021 që ka qenë një vit më i drejtuar dhe më i orientuar drejt interior designit dhe arkitekturës, duke qenë se eventet kanë qenë më të vështira për të menaxhuar edhe për shkak të Covidit dhe akoma dhe kuptoj shumë mirë arsyen që shumë anullohen dhe njerëzit janë ende të pasigurt, kështu që kjo situatë ka për të qenë gjithmonë e pasigurt për sa kohë Covidi do jetë rreth nesh. Dhe kjo ishte arsyeja që mendova pse jo mos të marr një hap tjetër për të sfiduar veten dhe për të shkuar në tregje të reja ndërkombëtare dhe për ta parë veten ndoshta gjithmonë të lidhur me Shqipërinë, domethënë në sensin që gjithmonë do jetë një startup apo do jetë një biznes i cili do sjellë gjithmonë benefite për Shqipërinë, në të cilin unë po bashkëpunoj me kolegët e mi që kam aty, dhe për projektin e ri që po bëjmë tani, i cili ka filluar si një projekt shkolle, por nuk është projekt shkolle. Ne jemi duke bërë, si të thuash, prezantime tek investitorët, dhe jemi duke marrë madje në dhjetor morëm investim grantin e parë
si një biznes i vogël i cili sapo ka nisur, jemi duke filluar me fazën e prototipit, të prodhimit të një modeli, të një moduli, të një shtëpie modulare, duke menduar për gjithë pjesën e materialeve se si do funksionojë etj etj. Për momentin jam duke ngritur skuadrën, e cila nuk është vetëm e përbër nga si të thuash qytetar amerikan që jetojnë këtu, por i kam vënë edhe në i kam njohur dhe me kolegët e mi në Shqipëri, dhe ideja është pse jo të mos sjell një produkt i cili nuk do ketë vetëm ndikim këtu, po është diçka që do më mbajt gjithmonë të lidhur me Shqipërinë. Kështu që nuk i diet, planet janë plane, por gjithsesi ajo që pres është që gjithmonë do më thënë të zhvillojmë përtej kufive të Shqipërisë. Thinking. Dhe atë që bëja aty të ketë një, më thënë të ketë një vizion tjetër akoma më të madh për këtej. Si për marsit nuk e shojnë këto kufin të midis shteteve si kufin real, se biznesi është kështu, global kështu. Briant, për ty 2021, edhe pse biznesi lindi në kohë të vështira, Briani në 2022 edhe Smartup-i, dhe vizioni që ke për produktin, apo për tregjit e reja që ndoshta mund të jesh futesh, apo mendon që të futesh në 2-3 vitet e ardhme? Po, atëra, arritja më madhe për 2021 ishte vetë ngritja biznesit, brandimi, ndërtimi website-it, marrja një zyre njerëzve full-time, po më së shumti ishte edhe rritja e cilësisë punës, që nga dy persona që nuk e kishim bërë kur disa lloje punësh në marketingun digital, arritëm që të arrisnim cilësinë në një nivel që klientët realisht ndodheshin të impresionuar dhe kishte rezultat, që është më e rëndësishmja. Kjo ishte për 2021-shin, për 2022-shin qëllimi kryesor është zgjerimi, pra do të zgjerohemi si me staf dhe në tregjet e reja, pse edhe në treg shqiptar, do doja që atë që bëjmë për klientët huaj të fillonim të afrohemi edhe në Shqipëri. Edhe pse disa aspekte të marketingut këtu nuk vlerësohen akoma dhe nuk kanë atë rezultat që do kishin jashtë. Përveç kësaj, kemi vizion për të ndërtuar një software për Smartup-in, që bizneset mund të përdorin vetë, sidomos si për marsit e rinj, që nuk e kanë një background, një sfond në marketing, dhe duan të anisin nga zeroja, të kenë mundësim që në përmjet këti software-i të krijojnë atë strategjin, planin që u duhet për t'i dhënë atë spundon fillestare. Përveç kësaj, unë kam shumë ide të tjera që është ka pjesa e menaxhimit të kohës, që sikur të kisha pak më tepër kohë, do i kisha nisur që tani, po kryesisht janë ide që kanë të bëjnë me shëndetin mendor. Mendoj se është shumë i rëndësishëm dhe i nënvlerësuar dhe do doja që biznesi i radhës të kishte të bënte me edukimin e njerëzve mbi shëndetin mendor, mbi mënyrën se si duhet jetuar ato njohuri që nuk i marrin në shkollë në mënyrë konvencionale. Shumë interesante, sidomos në këto kohë moderne që kemi harruar kontaktin me njerëzve, na duket sikur futemi në atë vorbullun e një gjë që kupton që çfarë ndodh me shëndetin ton mendor. Ina, si ka qenë për klinikën për Inën 2021-shi, nëse je futur në tregje të reja apo produkte të reja, dhe ku mendon që në 2-3 vitet e ardhshme të shkojë klinika bashkë edhe me spitalin? Vetëm In je mute, më fal, ndjes. E bëj unë mute për efekt mbulimit të zhurmës nga... Në 2021-shin, në fakt, kemi pasur jo vetëm përsa i përket pjesës pacientën e të cilët unë trajtoj, kemi pasur ndërthurjen e mjekësis me dentistrin, që do të thotë pacienti i cili është i shtruar dhe po bën dhëmbët, në të njëjtën kohë për shumë fëmijët mund të kenë arritur të kenë bërë dhe heqjen e bajameve. Flas ndërthurjen e mjekësis me stomatologjin, ose mund të kenë bërë edhe ndonjë ekzaminim të cilin nuk e bëjnë dot, sepse theksoj që është grup i vështirë shumë pacientësh, që nuk të lënë as analiza gjaku, as EEG koke, absolutisht asnjë gjë. Kështu që duke qenë se ishin në gjumë, janë bërë një mori gjërash brënda asaj seance. Ndërsa, përsa i përket të vitit 2022, unë mendoj për një zjerim, sepse dherë tani ne punojmë në dy sala, po duke qenë se fluksi rritet i pacientëve që janë tashmë të gjithë edhe me aftësi ndryshe, apo edhe pacient fobik, si që quajmë, me shtimin e një sale tjetër që jam duke punuar aktualisht, edhe gjithashtu me ruajtjen e një
5% që ndoshta nga fitimet e pacientëve normal për të bërë sa më shumë uli të pacientëve me aftësi ndryshe, duke qenë se ata kanë shumë nevojë për ndihmë, më kupton? Këto gjëra kam menduar. Shumë interesante kjo në kuadrin e përgjegjësive sociale. Unë gjithmonë mbyll podcastet me një pyetje, duke qenë se të rinj që shohin podcastet tona ose janë duke menduar për një biznes ose nuk e din akoma çfarë duan të bëjnë me jetën e tyre, ndaj dhe podcastet janë krijuar për të ndarë secili nga ju eksperiencat. Ti ndoja sugjeroje të rinjve të tjerë si përmarrjen? Nëse po, pse? Dhe nëse jo, po të njëjtën pyetje, pse jo? Në fakt një përgjigje fiks nuk ta jap dot, se ajo varet shumë edhe me individin, por në qoftë se ke dëshira dhe në qoftë se ke edhe besim te vetja jote, besimi nuk është në fillim kur ti e hap diçka, po besimi krijohet kur ti shikon që diçka ecën, edhe kur nuk ecën diçka, duhet të jemi gjithmonë optimist, sepse në fund fundit dhe të tjerët kanë mësuar duke hecur përpara. Dhe unë mendoj që pse jo, në qoftë se kanë ide të ndryshme apo kanë ide që mendojnë që do të shërbejë këtij vendit, pra kryesisht Shqipërisë, qofshin jashtë shqiptarët apo qofshin në Shqipëri, pse jo, është diçka shumë e bukur, shumë sfiduese, po në darkë kur flet gjumë dhe mendon për të nesme se si të ecësh përpara apo se çfarë gjëra është të fusësh në biznesin që ti krijon, të bësh shumë të lumtur, ke një motiv. Praktikisht, edhe puna e përditshme, apo puna në një zyrë, apo puna dhe dentiste, vetëm dhëmb, vjen një moment që nuk të jep një satisfakcion të madh. Kështu që unë prandaj mendoj që po të kenë dëshira dhe po të kenë ambicie, pse jo, absolutisht, neve duhet të rinë sa më shumë që të ecim përpara. Shumë faleminderit që ndave këshillin me ne. Figal, ti do të sugjeroja apo jo si përmarrje? Do ta sugjeroja dhe unë pa dyshim. Unë do të thoja që pavarësisht sfidave, ashtu si që tha edhe Ina, është një arsye që të bën të zgjohesh në mëngjes, është motivimi më i mirë për të nisur ditën kur e di që je duke bërë diçka e cila është e dobishme, jo vetëm për veten tënde, por edhe për personat e tjerë që ti i ke përfshirë në rrugtimin tënd. Nuk është një punë që bëhet vetëm, është një punë e cila kërkon njerëzit e duhur në krahun tënd, njerëzit e duhur të cilët do t'i motivosh dhe do përpiqesh të gjesh mënyra për t'i integruar në atë që do të bësh dhe për t'i bërë të kuptosh edhe vizionin që ke. Është e vetmja mënyrë që të bësh një ndryshim. Kështu që për gjithë ata që e shikojnë veten, që mendojnë që mund të bëjnë një ndryshim nëpërmjet shërbimeve të tyre apo nëpërmjet aftësive që gjaj kanë, patjetër që do të ishte aktiviteti i preferuar dhe zgjedhja e dur. Bashkë me përgjegjësitë sigurisht që kanë satisfaksione si përmarrësit. Brian, për ty si përmarrja sugjerohet apo është një rrugë që mos e merrni? Doja sugjeroja disa njerëzve specifik. Do thoja njerëzit që pëlqejnë riskun, që janë rehat me pasigurinë, me dështimet, njerëzit që mund të punojnë orë të gjata pune, të përballojnë stresin, sepse këto janë gjëra normale kur nis një biznes, dhe më së shumti njerëz që kanë pasion, durim dhe këmbgulje, sepse që të nisësh një diçka nuk është e lehtë. Njerëzit pikë së pari duhet të gjejnë pasionin që kanë, atë gjën që i bën realisht të lumtur dhe që mund ta bëjnë në orë të tëra pa u lodhur, dhe pikë së dyti të kuptojnë se si mund ta aplikojnë këtë pasion për të zgjidhur një problem real tek njerëzit dhe për të dhënë një kontribut, sepse në fund të ditës çfarë ka rëndësi është që ajo gjëra që kanë pasion dhe që realisht të bëjnë me qejf, të mund të aplikohet dhe të mund të ndihmojë një person tjetër apo shumë persona tjerë. E drejtë. Joana, për ty? Jam shumë dakord me çfarë tha Briani, po mendoj që çdo sipërmarrje nis për shkak të një ëndre. Sigurisht nëse ai e dashuron atë ëndër që ka, mund t'ia dali një sipërmarrje. Padyshim që do ta përkraja dhe ta stimuloja këdo që të nisë një sipërmarrje, nëse sigurisht e ka të qartë këto dy më përpara, pra çfarë dëshiron dhe dashuron vërtet dhe atë ëndrën që ka, sa të pastër e ka. Edhe se mund të jetë i qartë, po sa të pastër e ka mbi dëshirën e tij. Kjo është e përgjithshme. Shumë e vërtetë, ndo doja t'ju falenderoja, faleminderit Joana, faleminderit Tina, faleminderit Tigalo, faleminderit Brian, që ndatë me ne rrugtimin ton, faleminderit dhe ju që në ndoshët, bashkë të shihemi të mërkurën dhe të shtunën e arqën në orën 20:10. Natën e mirë!